faleminderit edhe njëherë kryetar. E para për të sqaru edhe njëherë që nuk ka qenë detyrim që Zoti Zogaj dhe dy antar tjerë që të mos kompenzohen për punën e tyre si antar të Komisionit për Provimin e Jurisprudencës, por ka qenë vullneti tyre. Pra, Zot Mari, na si kompensim. Dhe kjo është shërbim publik, bre, shërbim publik pa kompenzim. Është nocion shumë i qartë për mua dhe grupin që përfaqësoj, apo për qeverin e Republikës Kosovës, por fatkecisht i pa imagjinueshëm për juve, sepse ju nuk dini çka do me thonë me punu pa u kompenzu. Nuk dini çka do me thonë që një zyrtar me punu, me boni punë, si shërbim publik, edhe mos me marë pagë për ta, sepse s'ka ndodhë, nuk ka ndodhë asë njëherë. Pra ndaj, unë s'kom fajë që ti nuk e njekë këtë nocion. O zhvulleti ti, more, s'donë mu kompenzu. Edhe Agencioni kundër korupcionit, ka thënë 918, paragrafi 6, nuk mundet mu kompenzu. Qka ka këtu të keqe? Pra ndaj, edhe njëherë, unë isha shqetsu nëse ky komision në plotni e kishë marë në bështetjen e të gjithë juve. Ndonë se përshka kërëndësisë të ti ishdasht, por atëherë kisha fillu më shqetsu, se e kisha ditë me njëherë që është dikush aty që se meriton të jetë. Edhe njëherë saj përket zonjës Valbona Disha Hagjosaj. Unë besoj që më shumë peshën guximi dhe profesionalizmi saj, se sa një mas disiplinore. Dhe përvoja praktike pas taj që e përmende, lexoj ligjin e punës, bre dritan, për besë nuk moj, s'kom komu ta lexu ligjin e punës. Lexoj ligjin e punës edhe këqyre që është përvoja praktike.